Trautomjete janë ndjekur gjatë natës në qytetin e Shkodrës, ato kanë qënë të parkuara pranë shkollës nëntëvjeçare në Docmazi. Si pas policisë, zjarri ka rënë në njën nga makinat dhe si pasojë përhapjes së flagëve, janë ndjekur plotësisht dy automjete të parkuara në rrugë. Automjeti tip Benz në pronësi të shtetasit Antonio Docina, 22 vjeç, dhe automjeti tip Benz në pronësi të shtetasit Kledi Docina, 20 vjeç, vëllëzër dhe banues në Shkodër. Gjithashtu është ndjekur pjesërisht automjeti tip Volkswagen në pronësi të shtetasit me inicialet KL, 40 vjeç, banues në Shkodër. Policia ka nisur hetimet për të zbuluar nëse kemi të bëjmë me një zjarrvënie të qëllimshme apo është shkaktuar nga një defekt teknik.